Me seancën servitore të paraditës së premte, skuadra kuqe blu e drejtuar nga trajneri Mire Ljosa ka mbyllur ciklin përgatitor javor për ndeshjen e fundjavës që vllaznia do ta luajë në stadiumin Niko Dovana të Durrësit përballë Erzenit të Shijakut. Menjëherë pas mbylljes së kësaj seance, në sallën e konferencave të shtypit janë paraqitur trajneri Mire Ljosa dhe kapiteni Erdeniz Gurishta. Teksa flet për sfidën e nesërme me Erzenin, tekniku Ljosa ndalet edhe tek mungesa që do të ketë skuadra. Bulatovic mungon. Nuk do t'jetë në lojë, parësi e dëmtimi. Është dëmtu që në stërvitje në Pogradec, nuk u rikuperu. Kemi lojtarë të tjerë të gatshëm. I pyetur nga RTS Shkodra për çështjen e shumë lakuar Mala, i cili për arsye të mungesës së dokumentacionit akoma nuk është federuar, Ljosa dha këtë përgjigje. Është një lojtar të cilin unë kam kur ju dha mundësia që të bisedoj me vllaznin. Unë i thash klubit direkt okej që të bisedoj me të, për të gjetë akordin si që gjeti. Të ashtu ndodhi problemi tjetër, nuk besoj se nuk do të jetë i gatshëm për nesër, por edhe sikur të ishte i gatshëm me problemet e letrave, ose me problemet e lejes kalimit, nuk do të lunte për faktin sepse gjendja e tij nuk është e tillë që sepse mu më ka bësu stërvitje skuadra ose individet që përbën skuadrën që ga data 15 qershor. Kështu që, por, që është lojtar të cilin unë e kam kërku vetë, po, e kam kërku vetë që të vinë skuadra sepse e di me rendimentin e tit në skuadrat që ka lutë. Kështu që urejmë sa më shpet të zgjidhet kjo çështje. Pastaj se ku do të luajë Malaj, se ku do të luajë tjetri, ku do të luajë tjetri është problemi. Mëtej Ljosa foli edhe për merkaton, ku edhe pse mund të pritet ndonjë surprizë, ai tha se nuk do t'i pëlqente që futbollistët sa do të mirë që t'jenë, të cilët kur nuk gjejnë skuadra në treg, kërkojnë stret tek vllaznia. Nga ana tjetër, kapiteni Gurishta theksoi se skuadra shkon shumë e mobilizuar në këtë ndeshje për të dhënë maksimumin, ku edhe pse përballë është një skuadër deputuese, ajo duhet vlerësuar si kampione. Kemi punuar shumë për këtë ditë. Kemi filluar përgatitjet shumë herët, kemi marrë pjesë në Europë. Në është ta nuk e dolim, edhe pse dëshirë e shumë e madhe, por kundërshtari që shumë i fort, flasë në realitetin. Gjithsesi nuk jemi pishman, kemi punu shumë, objektivat janë që të jemi sa më të fortë në kampionat dhe me zi përpresim ditën e nesërme. Duhet futemi në fush që t'jabim maksimumin gjithësili, duhet të agresojmë kundërshtarin, në kërënësi është Erzeni apo kampionja në fënqi, do t'jetë njëjtë i impenjim. Duhet shkoj me këtë ide dhe pastaj ndesha ka shumë episode. Duhet përballem me gjitha episodet që na jep ndesha. Ky sezon futbollistik afron shumë rivalitet për një vend në formacion, që për Gurishtën është në të mirë të skuadrës, ndërkohë që për vete konfirmon një formë shumë të mirë sportive. Sigurisht, konkurenca rrit nivelin e skuadrës. Kjo është gjë e mirë sepse ka shumë lojtar që duhet ta justifikojnë formacionin. Edhe në rast dëmtime shka disa lojtarë tjerë që janë gatshëm të justifikojnë dhe të meritojnë informacionin. Kjo është gjë mirë, besoj se rrit konkurrencën e ekipit, sepse kampionati është i gjatë, mund kemi dëmtime, mund kemi kartona, do jetë dhe kupa në mes, dhe një ekip të ketë shumë lojtarë cilësorë, kjo është diçka pozitive. Jam formën tajmë optimale, gjithësi do e lem fushës, formën duhet të tregojmë fushë, nuk duhet të tregojmë me fjalë. Po ata një dëmtim vitin e kalum që tashme kam kalu dhe jam 100% qëndim, me zivur 5 vitin e nesërme. Në pritje të ndeshjes Erzeni Vllaznia që luhet të premte në stadiumin Niko Dovana duke filluar nga ora 17, kuqe blut pasi kanë mbyllur paraditën e sot me seancën e fundit anti-Erzen, më pas janë nisur me njëherë drejt Durrësit.